Brenda vitit 2026 do të përfundoj ndërtimi i portit të ri tregtar të Porto Romanos. Kostoja totale e këtij projekti që do të financohet me fonde buxhetore sipas projekt buxhetit të vitit 2024 do të jetë 43 miliard lek ose rreth 427 milion euro. Vetëm për vitin që vjen vlera e pagesave për këtë projekt është planifikuar 85 milion euro. Vlerë kjo që do të merret kredi nga jashtë, por pa e specifikuar se nga cili institucion apo agjenci e huaj. Financimi për këtë projekt do të rritet edhe më shumë në vitin 2025 dhe 2026, ku parashikohet të jepen në total 258 milion euro. Porti tregtar po zhvendoset në Porto Romano për shkak se në Durrës do të ndërtohet porti i ri turistik. Aktualisht është lidhur kontrata me një grup kompanish për përgatitjen e projektit teknik për në Porto Romano, ndërkohë që në këtë port të ri do të përpunohen 2 milion kontener në vit, si dhe planifikohet të priten rreth 1 milion pasagjer. Afro 4 milion euro janë shpenzimet e parashikuara në buxhetin e Ministrisë së Infrastrukturës për projektet e reja në transportin hekurudhor, ku pjesa më e madhe do të shkojë për hekurudhën Vor-Hani i Hotit dhe për elektrifikimin e hekurudhës Durrës-Tiranë dhe linjës për Nërinas. Për këto projekte fondet janë siguruar nga BERSH, Banka Europiane e Investimeve dhe Investimet për Ballkanin Perëndimor, të ndara në grante dhe kredi.